je mjakuzuar nga tre eksponentet kryesor të shërbimeve në Jugosllavi, cilët e kanë marrë vendimin së bashku për ekzekutimin tim, dhe këta janë Petar Graçanin, Božidar Spasić dhe Slobodan Milošević. Si pas informacioneve që posedojmë këta dhe shkresave që janë nga vetë Božidar Spasić, i cili ka qenë shefi shërbimit sekret për veprim kundër emigracionit nga Jugoslavia në Perëndim, a i thotë që ka marrë informacione që nga kuptuat informatorët e tyre që Emil Kastrioti, alias Emin Fazlia, Gjafer Shati dhe Gjavit Haliti kanë dhënë detyrat për ta ekzekutuar Miloševićin. Gjë që nuk është e vërtet, dhe s'ka qenë e vërtet. Kanë akuzuar se keni planifikuar vrasjen ndaj Ramal Morinës. Është e vërtet që ne kemi bërë plan me ekzekutu dhe Ramal Morinën dhe ka pasi një rit nga arkum për ta bërë atë, po së është arrit. Nuk kom nevojë me fshekët, është ble dhe arma, sjellë dhe arma në Kosovë. Nuk është arrit. Por, sa i përket këtyne të treve tani, ne mas pari nuk i kemi taku të së njëjtës organizatë dhe kontaktet tona kanë qenë me Gjaferin thjeshtë spontane shëqnore kër jemi taku, kemi këmbyndo një muabet, por nuk kemi pas biseda lidhur me qështje cilat ja kanë raportuar Slobodan Miloševićit si pas gjithmonë pi referohem informatave që kanë dalë nga vetë Božidar Spasić dhe cilat i ka shkru në dy librat e ti dhe në revistën Interview, për t'ja mush me në Miloševiqi që t'a miratoj vendimin për ekzekutimin ton, dhe t'është dashtë që të improvizohet një mledhje e mbajtur gjojën nga një tre që s'ka ndodhë kur në asë një rast. Unë Gjaferi dhe Emin Fazlia, kur si jemi ullë bashkë dhe s'kemi ba asë një plan një jetën tonë, sepse unë kom qenë antari LPK-s, jashtë të cilës ka qenë Gjafer Shati, kom qenë antari LPK-s, jashtë të cilës ka qenë Emil Kastrioti dhe ku ka pasë organizatën e vetë, dhe s'ka pasë shansë që ne të merë një vendim të përbashkët lidhur me këtë. Me gjithate, ata arritën që ta vrasin këtë Enver Hadrin, dhe nuk arritën ta ekzekutonin familjen time për arsyet që dihen, do të konstrukti vetë banesës ku ka banu familja dhe fati që unë s'kom qenë në banesë, ka ndikuar pastaj që të shpëtojnë. Eksplodimi ka qenë shumë i fuqishëm, shumë trishtus, dhe kjo ka ndo. Si është e mundur që atentatori Miroslav Pranja, Paravinja, nëse zgaboj, të qëndroj vetëm 13 muaj në burg, kur është identifikua dhe prej kamerave dhe është ditë. Ka pas ndikim shërbimi sekret sërb në gjyqësinë zisrane? E kemi edhe akuzën avokatit? Tani avokati, strukturat saktume të njerëzve në Zvicër kanë akuzuar qeverinë zisrane për bashkëpunim me Jugoslavinë dhe unë nuk mund të themë sepse ne Zvicra nga ka strehuar dhe nuk mund të besoj që Zvicra ka qenë e njoftume dhe ka mbështet një veprim të tilë. Por, që është e vërteta, shërbimet e fsheta zvicrane kishin pas vendos kamerat e fsheta të banesa ime, ku kom banuaron, dhe kanë identifiku për mes kamerave ftyrat dhe njerëzit që kanë hy dhe kanë dalë në kohën e eksplodimit dhe kanë incizuar dhe eksplodimin. Se të vendosit kamera mund hymjen ku keni jetu ju? Po hymja ka qenë blok banesash dhe si pas sqarimeve që kanë bërë pas taj policia zvicrane është thënë që është vendosur përshka këtë dyshimeve që dikush në atë hyrje është marë me kontraband droge. Gjë që si pas konstatimeve të mija nuk e besoj që është kjo, sepse në atë hyrje kryesisht të gjithë kanë qenë familjarë dhe nuk ka pas në një grup të rish ose grup të mundshëm cilët mund të merëshin me atë dukuri. Me gjitha dhe pa dashur të akuzoj asken, mendoj që
përcjellja ka qenë e drejtuar kundër meje, kundër hyjmeve daljeve që bëheshin banesë, sepse ka pas lëvizje të mëdha atëherë, përgatitëshin tubime, demonstratat, angazhimet e tjera të ndryshme të cilat një organizat ilegale i ka bërë në Zvicër dhe futja dhe dalja e shumë njerëzve, antarë të organizatës me siguri që ka josh ata. Është një tjetër dilemë e cila ka dalë pastaj në proces që Jugoslavia ka ble një aparaturë speciale në kantorin e Cugut, e cila si aparaturë është shitur vetëm vendeve të NATO-s, aparaturë e cila ka pas fuqin dhe mundësin që të përgjoj telefonat e individve dhe jashtë teritorit të Jugoslavisë, dhe ka pas një marveshjen mes qeverisë së Zvicrës dhe të Jugoslavisë që të mos përdoret aparatura në teritorin e Zvicrës, por kur ajo ka nevoj për dikën që të përcilët dhe që të përgjohet, me kërkes të Jugoslavisë, qeveria Zvicrës mund të merë përsi për një diçka të tilë. Gjitha këto janë të dhëna të cilat e janë zjerë pastajnë nga avokati im dhe nga grupi hetimor, do thëja në këtë rast, në raport me veprimet e shtetit në Zvicër. Tani, cila është e vërteta, me siguri që koha do të tregoj, qofte aparaturave, qofte asaj, se si janë zbulu. Por, mendoj që në qofte se qeveria Zvicrës do të adin dhe që po ndodhë dhe qëka e tilë kundër mejo nuk e besoj kur që do të lejante. Dhe e dyta, në qovë se qeveria Zvicrës do të kishte pas informacion në rrët kësaj, nuk do të burgosë Miroslav Paravinja në Hollandë dhe të silej në Cyri dhe të hape i jetuesia. Jeni balafaquar edhe në gjyqme të, keni pas një huri, lidhe? Realisht, unë e kam takuar njëherë, ditën e funit, para se më u liruaj, dhe e vetë një pytje që më kanë bërë, ka qenë a e njefë personin që e ke për para, dhe unë se kom njofë, njëri unë se kisha pa kur njëtë në timë, dhe shtë jo nuk e njofë, ka që. Keni pas diçka të keqë, dhe unë nuk e njofë, dhe për deri sa se njofë, s'ka pas as një arsy që të kemi personalisht diçka të keqë. Mështë identifiku si kriminel, është kjo një mekanizm që e kanë përdorë në qërimës? Koincidenca është që përkëthysh në disa raste i këti personi ka qenë Bilal Sherifi, një nga shokët e mi që ka qenë me mu në Zvicër, dhe ky e gjitha deklaratat e ti i ka përkëthy pranë organeve dhe din sakt dëshmin e ti. Me gjithate, ky ka deklaruar që unë jam hajdut, dhe me vetëm ka marë Bozhidar Gërgjic, ky Gërgjic, si e pa temin, Branislav Gërgjic, dhe më ka gjoja që ka narë për të vjetë, dhe ky s'ka ditë se qëfar ka bërë ajë në katin e si për ma tje, sepse ka pritë në fund të shkallë, dhe nësa kamera e konstaton sakë, që Miroslav Paravinja dhe Bozhidar këj Branko Gërgjic kanë pas të dytë nën gjaketat e tyne sasit e konsiderushme të materjes, unë nuk mund të identifikoj sepse është nën palton e tyne, dhe kur kanë dalë pa ngarkesat që i kanë pas nën gjaketa. Eksplodimi ka ndodhë në orën 10-5 minuta në periudën kur zakonisht ndëgjoheshin lajmet e orës 10. Dhe para se të ndodhë ajo, ata kanë bërë një telefonat në shtëpi dhe është përgjigjur vllajim i cili realisht ka zërin e kemi pas shumë identik me njëri tjetër, dhe në basi kanë mendu që edhe unë jam rënë aty. Kështu që fati është që të gjithë kanë qenë në salon dhe detonacioni, fëqia detonacionit ka shku në koridori cili ka qenë i hapur dhe me gjama, dhe pjesa tjetër, dera e jashtme ka shku në krevatin në vajzës sime, në dhomën e gjumit, dhe është shkatru biblioteka që kom pas në anën e majtë, është shkatru banjoja, është shkatru guzhina, është shkatru dhoma e gjumit, por
pjesa e salonit e cili ka qenë në fund koridorit dhe dera ka qenë e mbyllun, nuk ka pas fuqi ato pjesë metalike, me që